po nëse shohim për e kësoj të kuvendit, pra si deputati kuvendit Kosovës, Uh, kjo, është, kjo është edhe numëri mëj malë i saonë, sa dhe të qërë shumë dhe debatëve parlamentare, cilat i kemi thirë pikrështë për kështë përdorime që kanë dohë në për dikasterit ministruarën në Republikën e Kosovës. Pra, uh, numëri i kështë përdorime dhe për i aferave duke tjetë i ashtë zakonishtë i malë. Flasëm prej që është e se ambalajë të ujtë, ku është një megaskandal, është një afer i ashtë zakonishtë e malë. Flasëm për, për kontratat një burimore, mi me pavetën po korporatën në nëzgjetikët Kosovës, ku është për dy vjetë kam bo kontrata një borimore ratë 106 milion euro, vrë, kjo s'ka ndodhë me e në nështë të në rullikës kësufës dhe nuk u të zëndë të përseritet, nërsa kur e që uftë ato infrastrukturën, apo Ministrinë e Kulturës që nëmën e kontratave një borimore që për qytetarët me pas qartësi janë të cilat negociohen në tavullin dhe është qmimi që i vendoset në tavullin. I jo është qmimi duhet vendoset si rezultat i një konkurëshmerie, i konkuren dhe këtu nuk flasim për dishka tjilë, nuk flasim për vendosin e shmimeve në tavullin. Dhe pa dushim që kontratat e tila në vetë në ngërthejnë në skandale korruptive, sepse ato janë të kunderlitshme edhe se edhe nëse nuk ka mit mit apo mit dhonje, ajo prapë është e kundërshtme sepse ligji e saktën qartë se kur duhet të jetë një kur, një, një kontratë një burimore apo kur duhet të jetë një kontratë sekrete ku përjashtohet ligji i burgurimit komplet. Ju ishit dëshmitar uh, muin e fundit i kemi ftuar katër katër uh, seanca të jashtëzakonshme Uh, për qështet e tila, pra për kesë përdorimit duke fillu nga ushtria Kosovës, pra në kesë përdorimit edhe në mjetet financiare që janë të përcaktume për ushqimin e ushtris, edhe atu kanë prej, pastaj ju i dini më heret edhe qështin e rezira shtetërore, pra qështin e mështë përseris pra për kontrata në një burimore e kështu më radhë, pra aferat janë një ashtë zakonisht e maja, këtu vetëm një gjështë pozitive, që jemi në fënd mandati, dhe në mandatin arshëm, Kosova dhe ta ketë një qeveri të re, që do drejtuat nga kryeministri krymini, arshëm, Rëzoti Bedri Hamza. Po, uh, ju nume i kontratave sekrete dhe një burimore të regon të shka Pra në anën tjetër ne pun publike, po shohem minimalisht pak, shumë pak, i arzë zakon nështë pak, pra për cilë progresi një infrastruktur, nashsem, ciljo në infrastrukturë, cilë është progresi në arsem, cilë e progresi në shëndetësi, a e në shpenzu një jetër një burimure për me regullu spitalet tonë. Në më nësë po shohem regullim, a e në shpenzu një jetër një burimure për me regullu gjendja në arsimin tonë. Ne s'po shohim rregullim, s'po shohim përmirësim. Pra ku janë shpenzuar ato mjete, domethënë që janë ato kontrata sekrete, ku janë shpenzu, Pra ky është buxheti i fundit, pra janë 14 miliardë euro diku të të shpenzuara për këtë mandat qeverisë nga qeveri. Cili është rezultati? Cili ose cili është uh, rezultati i gjithatyre mjeteve të shpenzuara? Cili është rezultati? Prandaj mendoj që kjo natyrshëm po në e plotëson atë të fotografinë e plotë që vërtet aferat korruptive janë një arzak në për cilat normalisht nuk do të kësha dëshiru kur që të ndodhe dhe shka e tjilë. Dejona Mihali në përgjimet e funën që ka ndalë e nëzirin qartë pozicionin e sajna. Ajo është një person që në mesin e shumë institucioneve që ka drejtu në Republikën e Kosovës, e ka drejtu edhe korporatën e nërgjetikët Kosovës. Po imaginoni, dhe jo në mihali të ka drejtu korporatën e nërgjetikët Kosovës dhe ta ka përcaktu edhe shqitjen kur më bo edhe blerën në nërgjitës elektrike. Në që që kemi po me mesajë, në të nuk po flasë me hamëncimi, ose që po ma mërmendi, po flasë dhe ato që kemi po. Pra një korporatë energetike që bugjetin vjetor dikun e karrat 150 milion euro, për këto 4 vite është drejtu nga zonja Mihali, e që në fakt është një krem i malë, jashtë zakonisht mal, i në vetë në vetë vete. Unë e besoj që qaj fotografi, që që kemi po dejonën me kekun, është e njët dejona me qeverin në Republikës Kosovës dhe mësit cilë Ministri veqe veqe. Në kjo është qasja në përgjësi e tyre ndaj veteranve të ushtëri shërinëtarët Kosovës. Dhe më thonë një qeveri që ka mëri me lonë jashtë penzionin e veteranit luftës, invalidit luftës, edhe jashtë pagës minimale. Pra edhe jashtë paga minimale me ndohet që tjetaj minimumi me qka mund tjetëj një familje, me qka mund mbjetëj ma mirë me tha, sepse nuk, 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 nuk mbjetohet me 170 euro, me 200 euro, nuk jetohet, ajo mbjetes në kushte minimale. Pra edhe jashtë qasoj minimales, dhe me thonë Levizia vetë vendohet që e kalon veteranin edhe invalidin e ushtrisë rimëtarët Kosovës jashtë saj dhe në dhe fëmijet e dëshmorve që ka mundemi me prit ma shumë për kësoj qeverie për ta respektu veteranin, invalidin, apo nonën e dëshmorit. Tuk e po këtë vëllimin e madhë që kemi po gjëtësoj periude, normalisht që presim dhe unë besoj që ato dhe të vazhdojnë dhe të valavacuemi me to. Kjo është edhe arsyja, për ta bloku një gjëtil, kjo është edhe arsyja e mos pjesmarës të tyre në përsa onësat jashtë zakonshme. kjo parti pra Levizja Vetëvendosje ka 15 vite që kur ishte në opozit, të në të të bindë të qëtëtartë e Kosovës që gjitha qeverit para tyre ishin të korruptuara, ishin kriminelle deri tek tradhtarë bashkëpunëtorë të Serbisë. ë uh, mirë po në këto 4 vite që ishin në pushtet të vetëm, pra jo në koalicion me ndonjë parti tjetër, kanë treguar që janë të totalisht të korruptuar. Është e paimagjinueshme që një, një parti e cila menaxhohet në ngushtë nga një njerëz vetëm, nga kryetari i saj zoti Kurti, ka të shumë ministra të jenë të korruptuar e Zoti kurtit mos jeti vedishëm. Vetë faktit që asë njëri nga këta ministra nuk ka tentuar të shkarkoj, por në fakt se cilin për e tyre dhe ambasadorët si Zoti Berishaj dhe se cilin funksionar të kësaj partije cila është duke vetuar për korupcion, Zoti Kurti ka dalë dhe e ka mbrojtur duke shprehur se beson në pafajsin e tyre. Pra ashtë e qartë që koka e këti korupcioni është vetë Zoti Kurti, në të kundër të nuk do t'i mbron të këta këta të korruptuar dhe do t'i shkarkon të fakti që nuk ka bërë një gjithë të tijë dhe fakti që vazhdimisht i mbron të regon që është i njoftuar dhe është në bashkëpunim dhe në koordinim ose në monitorim ose në, në urdin e vetë Zotit Kurti bëhet i gjithë këj korupcion në qeverin një ti këto 4 vitet e fundit besoj kemi komentuar vazhdimisht këto, të regojmë prap për një parti e cila në pasë më bitë dhe kaluar, stash më heret, ka aguzuar gjitha partit e tjera për trafti e bashkunim me Sërbin, shihet qartë a zinë ato ingjizimet të cilat ju rikujtoj, zonja kusari Lila nuk i ka më huar, shihet qartë a zinë që grupi parlamentari vetë vendosis ka qenë vazhdimisht në koordinim me listën sërbe për ligjet më vitalit të këti vendi, pra kanë tentuar të bëjnë një loj se kënë po koordin dënohen sa i përket ligjit për pagën minimale, për aje ligj ka prekur drejt për drejt të gjithë uh, përfituesit ose të gjithë veteranët e, e, e luftës qërimtare të, të, të këti vendi, dhe një kosisht, uh, uh, sa herë që gjukata kushtetuese ka vlerësuar si jo kushtetuese veprimet dhe ligjet e kësaj qeverie, ata e kanë sulmuar si gjukat të kapur dhe saksisht Grupi parlamentari vetë vendosjes është koordinuar me listën serbe për emrimin e gjukasve në gjukatën kushtetuese. I ma zgjeno, për për sërisë njëherë, Lëvizja vetë vendosje vazhdimisht e ka akuzuar gjukatën kushtetuese se qenë e kapur dhe tentimi ndimi tyre ka qenë ta shkapin dhe rikapin së bashku me listën serbe. Këtë e kanë pa mundur të adi, për atës që mund të themë është që presë që më nën shkurë qëtëtarët e Kosovës të japin se parti blersimin e duhur, pra në këtë ras, Lëvizës vetë të japin blersimin e duhur, për gjitha ato që ka thënë për 15 vite, e në fakt ka bërë këto 4 vite.